Studentit. 3-0 për Tiranën në këtë fillim të setit të 5 të këtij takimi. Kur seti shënon përfundon në pikën e 15, Sidoqoftë, gjithçka mund të ndryshojë, megjithëse këtë avantazh të Tiranës në këtë fillim të setit final 3-0. Xhia në shërbim. Sulmi për Studentin. Ka kthyer blloku. Një goditje jo shumë e fortë nga Bog është në pozicionin numër 4 Damjanov dhe 4 me 0 për Tiranën. Ndryshim në radhët e Studentit, largohet Tukseferi në lojë Çali. E, gabon në shërbim Xhia. Topi ka vënduar paksa jashtë vijës fundore. Dhe pikë për Studentin. Pika e parë për Studentin në këtë set të pestë. Qeraxhia në shërbim. Sulmi për Tiranën. Andi Lundra. Topi vazhdon të jetë në lojë. Sulmi përsëri për Tiranën. Dhe pikë. Pikë. Ka realizuar Stepashkin. Mbetet mund të themi sulmuesi më rezultativ për Tiranën në këtë takim. Në këtë takim decisiv ndaj skuadrës kampione të Studentit dhe 5-1 për Tiranën. Ka kthyer blloku dhe pikë për Tiranën. 6 me 1. E pushim. Pushim përsëri për Studentin, pushim i dytë për trajnerin Tomorri, 6-1 për Tiranën. Rifillon loja, ka shfrytëzuar dy pushimet e mundshme në këtë set final në trajneri Tomorri për Studentin, 0-3, 1-6 për Tiranën. Rifillon loja, Stepashkin në shërbim. Çali. Dhe pikë, rrëzon bukur Damjanov për Studentin pikën e dytë. Shërbimi për Studentin në Qeraxhia. Sulmi për Tiranën, Andi Lundra. Ka pritur blloku, por nuk arrin të vazhdojë loja me gjithë përpjekjet e Rashketës për ta rifutur topin në lojë, 7-2 për Tiranën. Është në lojë dhe Klodian Kasa tani për Studentin. Është larguar Kono. Ndryshim dhe në radhët e Tiranës, largohet Pepa. Batalli në lojë që kryen shërbimin tani për Tiranën. 7 me 2 për Tiranën në setin e 5 takimit. Përpjekje e bukur, por nuk arrin ta fusë topin në lojë Xhia. Dhe pika e tretë për Studentin. Është një kalim i topit nga lojtarët e Studentit. Shkuptuar nga organizatori Xhia, ka arritur ta prekë, por mos e mbajë në fushë. Topi ka përfunduar jashtë vijave kufizuese të fushës. Pika e tretë për Studentin, 7 Tirana. Damjanov në shërbim për Studentin. Dhe goditje e fortë e Andi Lundrës. 8-3 për Tiranën. 8-3 për Tiranën, ndërrohen fushat në setin e 5. Skuadra e Studentit do të kalojë në krahun e djathtë të rrjetës, skuadra e Tiranës në krahun e majtë të rrjetës. Do të kryejë shërbimin Andi Lundra për Tiranën. 8-3 për Tiranën në setin e 5 takimit. Andi Lundra në shërbim. Kasa, një gjuajtje e lehtë e Kasës. Nga vija e dytë, përsëri Andi Lundra. Ka gabuar, topi ka përfunduar jashtë. Por pikë për Tiranën, shikojmë sinjalizimin gjyqtar për prekje të rrjetës nga lojtarët e Studentit. 9-3 për Tiranën. 9-3 për Tiranën. Është vënë në udhëheqje rezultatit në setin e 5. Sulmi për Studentin, Çali, mrapa, nga vija e dytë. E, pikë. Pikë për Studentin. Pika e katërt. Pika e katërt për Studentin, 9 Tirana. Kasa në shërbim për Studentin. Sulmi për Tiranën, nuk arrin të organizojë, kundërpërgjigjet Studenti, Gjia, gjuajtje e lehtë e Medenicës, në vija e dytë, është ndalur loja, nga gjyqtari i dytë dhe Erion Muja, për, për prekje të rrjetës nga lojtarët e Tiranës. Pika e pestë për Studentin. Pesë Studenti, 9 Tirana. Kundërpërgjigjet Genti Lundra dhe pikë për Tiranën. 10-5. 10-5 për Tiranën. Medenica në shërbim. Çali nga vija e dytë, ka kthyer blloku, sulmi përsëri për Studentin. Qeraxhia jashtë. Pikë për Tiranën, 11-5. 11-5 për Tiranën. Dhe ka realizuar drejt për së drejti nga shërbimi. Pikën e 12 Medenica. Një pikë decisive që e afron më shumë Tiranën tani në fitoren e setit 5 dhe të krejt takimit. Dhe 12 me 5. Qeraxhia. Sulmi për Tiranën. Dhe gabon Andi Lundra. Ka gabuar Andi Lundra në këtë sulm. Dhe pika e 6 për Studentin. 12 Tirana. Shërbimi për Studentin. E ndryshimi Largohet Male në lojë Muça. Do të kryejë shërbimin për Studentin. 12-6 për Tiranën, udhëheq në setin e 5. Muça në shërbim. Sulmi për Tiranën, Lundra dhe pikë. Përfundon sulmin shpejt me këtë sulm. Në anë të Genti Lundrës Tirana 13-6. 13-6 për Tiranën. Krye epërsi në setin e 5. Duke nisur mirë që në fillim në 4-0, 6-1, 8-3 ndërrohen fushat. Dhe 13-6 tani. Largohet Batalli në lojë Pepa. Topi vazhdon të jetë në lojë. Sulmi përsëri për studentin. Çali Qeraxhia ka kthyer blloku. Përsëri Qeraxhia jashtë. Jashtë, por sinjalizimi i gjyqtarit të dytë Mujo për prekje të rrjetës, siç duket nga Xhia. Dhe pikë për studentin, pika e 7. Pika e 7 për studentin, 13 Tirana. Çali në shërbim për Tiranën. Sulmi për Tiranën, Stepashin dhe pikë. Pagabueshëm mund të themi Stepashkin për Tiranën. 14-7 shërbim për pikën e fundit. Shërbim për pikën e fundit për Tiranën. Pikë që jep dhe fitoren e setit 5 dhe krejt takimit 3 me 2. Sidoqoftë, le të presim dhe shënimin e pikës së 15. Xhia në shërbim. Sulmi për studentin, Çali shtyn topin tek është pritur topi mrapa. Kalimi i lehtë i topit, sulmi përsëri për studentin. Kombinim i bukur dhe pikë realizuar nga Qeraxhia, pika e 8. Shërbimi për studentin, për pikën e fundit për Tiranën, dhe në shifrat 14-8. Qeraxhia në shërbim dhe ka gabuar. Ka gabuar Qeraxhia me këtë shërbim duke dërguar topin jashtë. Pika e 15 për Tiranën, që jep fund dhe setit 5 me shifrat 15-8 dhe krejt takimi 3-2 për Tiranën. Takim i fortë, i ekuilibruar. Ka nisur mirë për studentin, që fiton setin e parë 25-17, më pas gjithçka flet mirë për Tiranën, dy sete radhazi të Tiranës në shifrat 25-14 dhe 25-20. 25-22 seti i katërt për studentin, do ta çojë takimin në finale, ku skuadra e Tiranës përsëri vihet në udhëheqje të rezultatit, duke udhëhequr vazhdimisht 8 3 ndërrohen fushat dhe në përfundim 15-8 për Tiranën, që kështu arrin më së fundi të fitojnë ndaj skuadrës së studentit me rezultatin 3-2. Dhe me këto pamje të dashur teleshikues, nga unë Kujtim Trasja, mirudëgjofshim në transmetimet e tjera sportive.